Hallo. Schönen gut. Hi. Hi. Nasılsınız da? Wo ist Ihre Hilfe bitte? Gerne. Ich fliege gerne immer oft. Und wo ich ein bisschen Angebot und sowas. Wie kann ich das machen? Also wir haben eine aktuelle Karte, Sie sammeln Punkte, wenn Sie Geburtstag haben, gibt es einen Geburtstagsgutschein. Und Sie bekommen jetzt sofort an der Kasse einen anderen Preis, Rabatt von 10 Euro, nee, 10%. Ey, das ist super. Geht das auch? Kann ich schon gedacht, dass ich kaufe mit 10%? Ja, 150 Euro auf jeden Fall. Mhm. Die Karte einmal vorzeigen. Das ist eine virtuelle Karte. Natürlich. Karte. Ja, QR-Code direkt auf dem Handy per E-Mail. Ey, super. Können Sie mich jetzt helfen oder wie lange dauert das? Also es dauert unter eine Minute. Ich habe Senioren, die kriegen das in 2 Minuten hin. Ne? Okay. Und sonst, ich schätze, sie kriegen das in einer Minute. Vielen Dank. Eine Minute die Karte, bitte Leute. Nichts vergessen. Korrekt. Vielen Dank. Nicht dafür. Çka po flanë shka? Çfarë huti po flanë shka? Gjëm të mëll. Që një flajnë abe, knoshë njerëzit. Cabin crew, prepare for departure. Që që do me Smaller thënë që është items ka such as dhënë. tablets or phones must be safely secured in your hand or stowed away. Që do me thënë që është ka Please dhënë fasten your seatbelt now as we prepare for takeoff. To open it, lift the buckle. Secure infants with the infant belt, which will be provided by your cabin crew. Whenever the fasten seatbelt sign is on, the lavatories may not be used. As turbulence can occur unexpectedly, you must keep your seatbelt fastened whenever you are seated. If your electronic device is damaged, overheats, or emits smoke, alert the cabin crew immediately. Smoking and vaping, including the use of e-cigarettes and all smoking devices or alternatives, are strictly prohibited on board. This includes the lavatories, which are fitted with smoke detectors. Vesh sa prima në Zvicër të kjo të sëriu. Hajde, po, hajde. Po, ta ka jap, zotë, ora si boba. Po shoh familjen, ej, si me të kom president Zvicër për pëlqen, ha? Kjo është e vërtetë, familjen, si vesh sa mrriva që. Po është kënaqësia jam që shtash do të takoj dikon, që tu është me dorë për jashtë personal. Të këshirë më së një vllohë jam, që të vesh të kopën për qofë. Që më struj. Prita në përpora të të përmes. E, kështu që, po është familje që... Po të bëni të më punë, të Vllon, punëtor, vetë drejtër. A pse dikush duhet më kënaq? Dikush kënaq, dikush e qirë. Që vllon të dhe. Oh, mos klosh, zoti pa vllo, bre. Që e punëtor ja bi. E mërë vllo jam. Jeta unë kësha zanë. Që o vëlla, që ku je ti? S'pas ka gjo ma A më mirë. jerdhe? S'pas ka gjo ma mirë se më taku një me vllo vetë. E Allah. Mos e le koni pa vllo. I keq e mirë. Pri 4 ditë me vllasni, më kënaq, kejt. I keq e mirë vllo, i si e kom ra. Hadi holla e kom po. Hajde vlla. Ka kena me shku tash? Po do pak të shihni na shmoj. Jo. Jo, po mua. Po do të kam gjitë të tjeta? Ashtu. Ashtu. Po burë të hupi Zvicërën. Ku je vrage po si të bollit? E mo, që ku je ti? Familje, s'pas ka gjo ma mirë se njëri me ka me vllot vetë. Ku je vlla po si Që të vllaja, bollit? që? O lodhe me vlloja, A qysh s'pa ta je, jo vlla? vllaja, si bash ti edhe. Po pse me vlloja po punon ka shumë? Po vllaja më sumure, Pse be vlla? Sum la me nej. Pse be vlloja? Po vlla ma mirë se puna s'ka me qinë unë. Ja për pej punë o një, he. Pej punë, kjo është e vërteta. Pej punë o me marrë vllon vetë. E, mos të losh zoti pa vlla. Let's go, liebe Leute. Da si Black Nuri, hajde. Zure, që që që. Alo, o o vëlla, zure ka shumë më vesh ti, veç ta që. Hajde, vëlla, sa. Gërë. Bof mirë vloja. Po mirë gjithë vëlla, me si orë, gërë. Që ti me vloja, që ti shti agimin, që ti dështë tjetër. Po, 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 Ju sa shumë, shumë, po që që. sa dush vëlla. O, që ti vloja, që ti është të që bëdhet arsimi, se kua bo buk me hamu, që ti së dheke Black Nuri këtë që. Ja, se le mos sa dush vëlla, se. Se vëlla. O, hajde Arsim Black Nuri, hajde. Vetëm Allah, që me qanë vlog kem që. Mos ga po me Bofi. I love you, brother. I love you. Guten Appetit. Ja me jo, këtë ta ka bli Agimi. Po, po, hajde. Falënderoj vëllon tën Agimin, që e Jo, gjatë po, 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 shumë faleminderit. Edhe ti kom pru xhempere, trener, kape e tjera. Shumë Kjo është e faleminderit, vërteta. po, Shumë faleminderit. E falënderojnë Agimin që na ka pru deri këtu. Shumë shumë faleminderit. E falënderojnë djalin e Arsimit që po ik. Preko! Ua marr! Hajde s'ta kanë gjeti nuse! Qëre, këta tjerët janë krejt janë tjetër, veç që jam shaf, do më thonë veç që jam pak si jegër. Kejt tjetë janë me marrë, veç që unë, po e kom re! Hajde, gëzora, mirë si ka. Hajde, po, më kam të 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 të. Ja që ja, mos në të gjë po pi vim. Po të gjë ka kohë. Hajde, po të mirë lojëm, po të mirë lojëm. Zuar lojëm, hajde. Zure i deri. O Allah shyqyr, o Allah, sa i kënaqë, sa i lumtur, o zë shyqyr, o Allah laknur. Ata unë kësha zemër laknur. A ka gjë ma mirë njerëz si me familje dhe me vëllazët e vetë, me hangër laknure. Mm. Mirë të më. Hajde. Mm. A më vesh? Mos du më se. Është speca. Mm. Po para më të hangër. Shkova të Agimi Boreka, mish. Ero të Arsimi Laknur, mish. Po morë ma shpesësh. Po, jemi ka pas. Pasha Allahe, që është që më hongër. I po mirë. ja. Kënaqë zemë, pasha që ta pok. Kom hongër shumë po. Po. Zarar nuk u bën, ha? Ma zarar se s'ka. sa. O, s'pas ka gjo ma mire se me pije qaje. O, po fort e thon. Po lepe vlo jam telefon. I call you later, please. I call you later. Okay? Po le ma moti që nga kjo. I kanë ardhur as dhjet kjo po fol telefon. Po lepe vlo jam këtë telefon. Vëlla, ja vini kënaqë O, telefon, lepe vlo jam, jo me pi qaj, të unë kësha zem. Hajde, A po, ka gjo ma mirë se me dy vllazit e vetë njeri me konë, e me zë. Troti she vllazit kështu bashkë. Këta janë afqartë, djemë të Avdylit. Ajde! Rasi baba, mersi baba! Hajde, Ja, zau. Ojnë, e leja ta vina, veç për na mashtron që je smut për na shte me ardhë, Sa herë për vina për na kushton një trener, ka si na nena. Mos kesh. Shërë ki tjetë, që ishe verë gjumi këto, që? Ishe verë gjumi ki tjetë, plumi, ja, pije qojnë, pije qojnë, vlla. S'kam faqe, kjo kjo punëtor, kjo është Gëzuar qojë. Gollem. Sa herë të merr molli për vllazni, veç tu, o kuku non, veç ku ti pash ditë. Oh, ku në çaj po na me ti. O kuku non, veç tu, jo, shparova, shkova, bre ku jeni me vllazët e mi. Veç ku të pash asini të kojt në TikTok, këtë kojt atje në firë, edhe këtë nesin sa bashkim. Kem se virën të ti shkukën. Pa që Alloj po. So është mërziti veç tu ju në marova, oj ku ti paj. Kjo është e vërteta! Ajde! Bye bye! Ju përshëndes të gjithëve. Kaloni sa më mirë.